E gjë kryesore për industrinë tuaj është dhe për transportin tërësi është çmimi naftës. E di farë mirë që çmimi... Kjesë të këmimi që e standartë. Çmimi naftës është më i lartë në rajon. Dhe arsye pëse është më i lartë në rajon nuk ka të bëjmë me çmimi në trek, ka të bëjmë me aksizën dhe me taksën e qarkullimit që është shtuar. Nuk ka të pasohë, nuk ka të Makedoni. E urton të jatë i vitemi... E mbanë me në 2014 e shtuan taksën e naftës 100 lek plus të vëshë. 2015 prapra, 240 lek t'ja paguan kësaj qeverie taksë shtesë qarkullimit. Me që folëm për të nesërmen, për pas 25 prillit. Me heqen e kësaj takse, karburanti do t'ullet 240 lek për liter. Ne nuk e dim se si do t'jetë shmimi në treg, po ne e dim që do t'jetë 240 lek më pak për liter. Ne do t'eliminojmë atë taksë që kjo qeveri i vuri 2014-2015 karburantit.